Veç shqiptari thirr, hajde pina kafe, edhe vetë vonohet, që një saat jam tu prit jashtë, tash edhe një orë du të me prit mrena këtu. Po le, ba, se s'ka, na, kur s'kena me përparu, na. Adaptera jam vonova? Adapter, ku je ti telefon? Që s'kam? Që një orë ty të prit. Po se bono me mësa ashtu në punë si je? Po në punë si je, pse punë, kur ti thosh njëri, daj me pi kafe, dil me pi kafe, dil me... Qash, e kem të qysh si shprehi be na shqiptari jena, pa të vanu të qysh nuk moj. E s'ka u vanuve, hajt ka. Po, i ron njonit 100 euro. Aha, po. E tani dezë unë m'ja dhonë? Jo, më çfarë? Jo, çfarë për shkela me kom, e ai që të ngat. E çfarë baksuzi, unë veç prit ça me shku, ai mi kope me ik. A po din? Ua, çfarë baksuzi u takuaj me një të njofshëm, e të vetë kaj, ai një mirë, qysh është aj, qysh është aj, e mu lodh koma atje në rej komën, hop, mëre si ka shku, e veç e kum jau shpejt, vrap erdha që të ulu, ulu, qa po pini? Vëllaj. Qa po të pijet diçka, kështu? Kështu qa po më pijet ma po shumë, ja? Që ke komë, diçka së mirë. Po të shkëm, shkëm boj, shkëm boj. Talshova. Mal, talshova. Hajt, hajt tu. O, zot bënëm buskuq. O, zot bënëm buskuq. Qysh? Ha? Bënëm çka? Buskuq. Kjo lloj kishë po thua zot bënëm budalla, s'ka nevojë ti budalli pe fillimit. Koleg, koleg, vetëm vetëm çka punoj, vetëm çka punoj. Po e di më që punon kamerier çka. Po, po, vetëm çka punoj, vetëm çka punoj. Po e di që punon kamerier. Vetëm çka punoj, kutu, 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 kutu. Aha. E, qa pa punen këve të fundit? Unë post, koleg! 3.000 euro rroga! Ua! Po, 3.000 euro rroga, parët 1.500, 3.000! I pas ke senet? 3 po, banesën ma kam ble katin e parë, kanë thonë tash edhe katin e... Det janë në Antallia! Në Spanjë as dashta me shku se dielli fort, po të rrike dielli shtë, abdin, e ma sos barkun, në Antallia pak ma naltë. Në deti! Po le të diçka. Që të diçka? Po në mëre? Që, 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 se ta i shko, se ta i gjuhet baba, veç t'ja një zonit se më dështa i palidhje. Jo ty be. Më në shku diçka? Po ku më gjanë vishë muvi, po? Me një se kur femës kime po, që thuj diçka? Edhe më, edhe më shpe që qiko, thuj hajde dil shiko Madrid. Hajde thuj botë ma mire, ma hajde. Po, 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 jo s'guxoj. Po, budalla. Alla budalla që je bre. Po ti kur femës ki me bo? Vërglat të kërë, që më rëthuj diçka? Po. Mirë, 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 dita. Fal, a ka mundësi më ul që atje? Po. O, du, o, zoti ma, la, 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 la. O, o, o. Mi, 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 Mos vërglat, mi, mi, mi dita. Mi dita. Mi dita. Që, që, kolega me tho, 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 di, di, ka, ka. Urna. Po thot, kur femër s'kime... Qëre boba shtash? Ku ma boba? Unë e breve qëre boba shtash? Po, ti je bo boba? O, po thëm, kështu boba, vëdin dhe me kune ma, vëdin. E kur je martu? O ta, a je më në normal ti, a je budol ti? Boba, po thëm, ujku i gjuhet, e laka! Që uki ku ma mërë uki? O ta, ulu, bre, ulu! Më falë që po të pengoj tri leqe, ase një leqe. Fala, muj me bisedu kështu, thjesht me ty diçka? Jo, nuk po. mundesh, se nuk po të njoh. Binjë, binjë, nuk po të njoh? Pa Serbia s'pe njeh Kosovën, po bisedime kështu po hi, po bisedojnë. Fal, sa vjet i ki? E të marrë katunar, si vetet femër për vjetë. Po, më fal, por, zotë, fal, se në me, ku, aty kështu jam normal, për kur të flas me femra, këtë budallisma, fal. Po, po, po vrehet. Po, faleminderit, vrehet, vrehet, bukuria, apo të me pak të më të kapi që shtë, apo të, he, më fal, e, këse, e, shka po ta me të vetë, ku më hupi, bre, ku, ku, po, zoti, o, o, ku, që, që, me vetë, që, me vetë, tash, Më fal, një kafe me, me pi me ty, a bëni kafe me pi me ty? Nuk i pi kafet. Ajde, mos i jap zor, tash nuk e pi kafen, pin lënga, pin diçka tjetër. Naj çaj, apo do çaj. Me rëndësi veç me nejt unë ti. A bën? Hala ka mundësi këtë dorë me Po, ku, ku, kush ma qiti? Pasha zotë, veç ma ka qitë dikush. N'jetën tam jam fort i kujdesshëm, për që t'ja qes dorë, o, dikuj që shtë kur hesh. Shasë ka, se nuk e la dorën parkingun e kesh, shka je në parking me pare, qështu ka ndollë në herë naj, o, najkuj, a qështu nuk ka shansa heq. Qështu? Pala, ka mundësi mos me m'pengu, Po se kam të dashur. Po. Qysh? Kam të dashur, mos me m'pengu mundësi. Ki të dashur? Po. Po na po përshtatshmi. Po përshtatshmi? Po. Po na po, a ki dashur ti? Po. Po na po përshtatshmi. Se dhe unë kam të dashur. Po edhe? Po femën s'kam, thash një femën me. A bën? Ec bre, ec. Ec bre idiot. Largomu. Largomu? Po. Ta zhugën e kam a largomu. Ke me m'gjetë, s'ke me m'lyp, po të kallëzoj. Më fal, masi jemi n'qit pozitë, a bën me të pyet diçka. Po. E, a di me na fol diçka për Skënderbeun? Po. Po, a? E, me ta bo dhe pyetje. Po. Për e, ngrohjen globale, a di me na fol diçka? Po. Po, edhe pyetje? Po. A muj me të puth? Po. U faleminderit shumë. Up! Çfarë puthje të zjarrtë? Oh, no. Oh, no. Oh, no. Që ke puthja konë Oh, një gradë no. Celsius? Oh, kishe py. Quj, me? Kishe puthja. Qu, Kishe me? puthja nuk dhamë për cakateka. Qu, e? A, nuk më Qu, mëja me, keq jam. qu? A, keq jam. Qu, a jemi, Okej, qu? Pra nesër mirë jam i kanina, i kanina ti. A, ku, ku diqa, bre? A, s'jam mirë, valloj. A, diqa. Fal. A, diqa. O, A je sa mirë? O, qysh jam mirë, fort. A je mirë? A, mirë, o, ma poshtë, ma poshtë, mirë. A, Haj. op, op. Ec, mere. Ec, mere. Eh. Nuk më pëlqej, ja nuk më pëlqej. Ha, s'ta rrosja? Ja nuk më pëlqej. Qërja ftyrën si Barbie një herë Allahile. Si Balbi? Qërja vetlla si bashkim familjar. Më fal. Fal. Bukuroshej. Po, po, faleminderit shumë. Jo, jo, ti, jo. Ti bukuroshe to. Numrin e telefonit? Hej. Hej. Më fal me ty e kam, ej, bukurosh. Numrin. Po, po, ty. Ty, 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 ty. ty, ty, Po. ty, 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 ty. ty, ty, Ty mere. ty, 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 bukuroshën, ha? Ti bukurosh, po mere E numrin. kom dit! Atë kom thonë që një jam bukurosh! Mere numrin e telefonit. Ja, s'kam telefonin, s'kam A të ta që me qenë, thirë. ta qenë S'kam mbushje. pare në telefon. Ta qenë mbushje, une. Ja, mo të ti, Hajde bëre se ta qenë mbushje, a? O, ti shpirt. O, o shpirt. O shpirt. Veç pak, veç pak. Na.